Zbatimi marrëveshjes së Ohrit është në interes të madh reciprok dhe është një gur themeli për forcimin e demokracisë dhe rritjen e mirëqenies, jo vetëm në Maqedoni, por edhe në Shqipëri dhe kudo që jetojnë shqiptarët. Kështu deklaroi kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në konferencën e përbashkët për media me kryeministrin e Maqedonisë Zoran Zaev pas përfundimit të mbledhjes së përbashkët të dy qeverive. Zbatimi marrëveshjes së Ohrit, siç thekson Rama, i jep fund një historie ku konfliktet e së kaluarës kërcënojnë që të na rikthehen si pengesa në rrugët e ardhmes. Si që e keni ndjekur, në mbledhje u fol edhe për marrëveshjen e Ohrit dhe jemi shumë të inkurajuar dhe është një gur themeli për forcimin e demokracisë dhe për rritjen e mirëqenies jo vetëm në Maqedoni, por edhe në Shqipëri dhe kudo ku jetojnë shqiptarët, pasi i jep përfundimisht fund për një historie ku konfliktet e shkuarës kërcënojnë të na rikthehen si pengesa në rrugën e të ardhmes. Dua ta përgëzoj edhe një herë kryeministrin për kurajon dhe vendosmërinë me cilën ka quar para agendën e tij programore elektorale dhe posaçërisht në këtë rast për iniciimin e ligjit të gjuve në parlament dhe për mbajtjen e një zotimi madhor lidhur me gjuhën shqipe. Presim me padurim që ligji të kaloj dhe zbatimi i ligjit të nisë një orë më parë, sepse është një tjetër forcim i konsiderueshëm i themeleve të Maqedonisë moderne të të ardhmes. Zoti kryeministër, jemi shumë të kënaqur për praninë tuaj këtu. Ndërkaq Zaev, duke u përgjigjur në pyetje të gazetarëve, tha se përdorimi i gjuhës shqipe në Maqedoni si gjuhë zyrtare ka kaluar fazën e parë dhe tashmë pritet që kryetari i parlamentit ta kalojë ligjin për miratim. Ai pret që ky ligj të aprovohet në fund të janarit, ndërkaq u bëri thirrje të gjitha partive politike ta mbështesin atë si shumë të rëndësishme në rrugën drejt familjes europiane. Gjuha ka kaluar fazën e parë në parlament, dje përfundoi edhe debati Komisionit të Çështjeve Europiane ku mundsua edhe kjo fazë. Tani duhet që kryetari i parlamentit të caktojë seancën ku do të votohet përfundimisht për këtë ligj. Unë ftoj të gjitha partitë të mbështesin këtë ligj, ku qytetarët e bashkisë së dytë për nga mëdhësia do të fitojnë një realizim të përdorimit të gjuhës së tyre anëtare. Maqedonia pres të mbështesë këtë zgjidhje europiane. Ligji do të aprovohet në fund të janarit. Në konferencën e të dy kryeministrave Zaev dhe Rama u tha se kjo mbledhje hap kapitull të ri në marrëdhëniet bilaterale mes dy vendeve. Zaev tha se të dyja vendet e zbatojnë vizionin për ardhmërinë e përbashkët si rajoni i integruar në BE. Ai tha se në vitin 2018 edhe Maqedonia dhe Shqipëria do të fillojnë negociatat për integrim në BE, duke shtuar se është e rëndësishme edhe antarësimi i Maqedonisë në NATO dhe njohja e momentit me shanse për zhvillim rajonal dhe integrimin e Ballkanit perëndimor nga ana e Shqipërisë. Të dy kryeministrat nënvizuan rëndësinë e kësaj mbledhje të parë të përbashkët mes dy qeverive, duke lënë të kuptohet se në vitet e ardhme kjo gjë mund të përsëritet.